kemi kapur Kristin, përveç se në vendartë, kemi kapur me të dashurën. Ju që i merrni pjesë në për... Qa je? Jam shoqja. Jemi vetëm shok të ngushtë. Shok të ngushtë, deri ku shkon kjo miqësi? Deri ku shkon miqësia, mos bëj sikur zgjo. Çfarë? Shkon miqësia. Nuk e di, ajo ta zgjedhi. Vete, si duhet. Ajo ta zgjedhi. Po sigurisht. Nuk kesh. Deri ku? Çfarë lajmi? Jo, do të bësh lajm ti. Jo, kjo është dentiste. Kjo është dentiste. Dentiste, për çfarë e ke marr? Për çfarë të rregulloj sonte këto? Dhëmbi, dëmballën. Cilin dhëmb? A do të fort? Gjashtën. A po janë gjithë të fort, Andreshi? A do të qeni, se meshkët ka thënë janë si këti qenë. Janë si qenë, po kosa që janë, femrat. A si gjë, janë mrekullim bitok. Si pa, ju pëlqen të përkëvelin qik më shumë. Po kjo e maceve ka të bëjmë shumë me karakterin, kjo e qenit ka të bëjmë atë që diskutuam ne. A si tydin, po, bravo. Mirë, mirë, janë besnik, ma këtë duat them, se mo, janë besnik, të po duat them, nuk e se duat them të tjetër. Prandaj ta bëra dhe unë krahasimin. Kur situata serioze bëhet besnik. E vërtet, vetëm situata serioze. Po art edhe fan që është sonte nuk bëhesh besnik apo lëviz çik. Jo, shiko, sot nuk era për atë punë. Sot çka ka ardhur sot? Duar ambientin. Edhe që kam shumë frikë nga lartësit, fakt, se jemi te kati 24. Mirë, tani si po të shkon jeta, ne jemi takuar dhe herë të tjera, po në për emisione. Jo, tani unë jam single official. Po leci single i e ti. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Unë në fakt kam një pëlqim shumë të madh për një femër tani. Që kisha unë këtu tani? Jo për këtë, nuk është e vërtet. Po si për atë? Se ishte gënjeshtër, bëhet na bësh lëmsh tani. Për kë e ke? Apo thua zemra ime ta dedikoj ty edhe janë 300 aty që presin. Është konfidenciale. Po e kam. Kam një pëlqim shumë të madh për një gocë, nuk jeton në Shqipëri. Nuk jeton në Shqipëri. Shi, hajde ekskluzive. Mirë, jemi në industrinë kreative të Tiranës, me që ti e ke pak të problemi si ke jetuar jashtetit dhe ke gjithmonë tendencë të bësh tek tuk në një krahasim, sepse si çdo i ri i rritur jashtetit, si të duket kjo agjenci e cila do t'ju japë të rinjve shqiptar mundësitë më dha për të integruar në botën e artit? Shiko, po ti shtyj me vërtet të rrit të kontribuon të bota artit dhe kulturët në Shqipëri, është wonderful, nuk kam qatëm, është... Unë shpesoj t'jen projekte kvalitative, që të tërheqin sa më shumë njerëz, jo vetëm njerëzit e artit, po tërheqin gjithë Tiranën. Jo vetëm këtë kontingentin 0.01% që shikojmë këtu. Po mirë, ta janë të ftuar tani. Ta janë të ftuar. Sonte në inaugurim nuk mund të presë gjithë Tiranën. Jo, dakord. Po ta hapim këtë pseudo-elitar, ta përhapim dhe të ftojmë dhe njerëz që kanë me vërtet interes genuin të kontribuojnë te arti dhe te kultura në Shqipëri. Pra ti pret dhe je optimist për të ardhmen e një kryeqyteti si Shqipëria, si ai Shqipëria Tiranë. Shiko, unë erdha me shpresën që e di që këtu ka shumë potencial. Ka shumë potencial, duhen njerëzit e durë në pozitat e dura. E vërtet. Durojmë shumë fat, shumë suksese në këto dashurit që ke vërtall. Edhe bëf shqip. Edhe ti, shumë falenderit. Ciao.